Juhu! Erdi loja shpërblyse e stinës djeshtës me shumë lojrat ndryshme si FIFA, Nisteni, Dirt Passi, Among Us dhe Red Dead Redemption edhe shumë lojra tjera. Provoni shansën tuaj duke marrë pjesë në faqen kinguin.net. I keni këto mënyrat ndryshme për të marrë pjesë në lojën shpërblyse dhe me këto mënyra ju do të jeni automatikisht pjesëmarrës në lojën shpërblyse. Mos hezitoni, hajdeni me njerë, ai që bon pik më së shumti, ai do jetë fitues i kësaj lojës shpërblyese. Me Kinguin ju do jeni gjithmonë të kënaqur. Linkin e keni në description si gjithë, mos harroni me kliku kinguin.net. And his name is John C. Shëndet ju gjithë, unë jam Gafi. Edhe sot jena rikëthu me një video tjetër, me një vlog tjetër. Hajtë muvë që me dit ju, krejt, ku o të shku Gafi për momentin me kërë. Qëfë se keni me dit, shkoni këtë bo një like. Ata që kanë me dit ku jam të shku, bo një like këtë video. Jo me këtë kërë, kjo kërë jo është BMW, që i bje, baba i Mercedesit edhe i Faves. Qëtë sen, veç sa e mësova për një thires në telefon. Ju ke që keni me ditë se ku jem të shku me babën e Mercedesit edhe të Faves, boni like këtë video edhe vazhdojmë na me njerë pjesën asa e shini se ku ku mu konë. Ama bonu një ferë, boni like me njerë, po dhe ju që se keni ditë, apet boni like. A ju thash që shihemi me njerë? Para ta këtë që ja kanë qëllu ku po shkoj, duon një patjerë me bo like. Që se boni like ju vje kjo qeli të shpia. E kanë poshë 03. A din që shë Janisa, thash, për këtë ju thash që e dini, ose s'keni me dit, boni like ose e dini ku ku me shku une. Thash ta shojmë komenta e kanë qëllua jo. E që a i bone këti kamermanit burë, së tërnë ditin e në të lutë, së ka do mi kapë telefoni më ndorë ti. Po, mesaferti. Je po bajat më burë. A do një medalë jo? Zdo dit je po bajat të tu? Jo, ma hala, do një medalë. Ma hala mecit. E bonen këta ka një stafë, që? Ja, do një ka. E bonen këta ka një stafë. Edhe, do më thonë, mas dy jove, a tri jove u bo backi që erda. Do më thonë, erda prapë në pejqë tu me mecin, e ndritin edhe dinën. E që i murëm disa sene që i ku morë për shpisë, unë i qitë të mecin kërë. Si gjithë, apet s'po mujë me morë kërin, gjithë më pelloq aty të shpia mecit. Edhe me ja, ja, falë të vërtet, falë thuj, s'kom naft. 5 euro ja kum qitë me nëzi, as 100 nuk jetë që me kërë. Non stop 80, 90 në autostrot, tu mos e mush gasit. Dino, Dino. Që ma s'po ma fut. A ta bojnë i pyti, për vlog. Ha, dhe shumë të Dino, jo, Dino. Qeni me shka lidhët? Zinxhir, urime. Sa urime. Din qeni me zinxhir lidhët. Meci që tu pëmon dorën me kry. Dorën me kry? Kryt me dorë. Se që do zene që i ko këtu, ka mu djek sonde. Që ko mu djek? Pa që ko mu djek pak, po jenë të shku të dash me mi mush, alo. Ja do që si gajbe, me veti. Qëtu plot sene pas ka pas kësë pëdim kam ja majt ma spari. Qa me marrë, so që ajo pëthot 25 majt. Qa, përna plen tira. Meci pëthot Gafin gjerë qëto sene. Qërë sa sene jonë? Une veç për një tule qeni. Qere që e ka qeni nej. Veç isha Allah po shijet. Ky shumë ka qef me lujt. E, qere qa? Qire që u ka rritë qeni e. Po më lipin e. Ej, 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 ej. Po më mirë i vesh. Po që shjo, këta zemër e komën e, zemër, zemër. Zemër. Këtë që ama dorën, ama dorën, ama dorën. Ama dorën, oh, oh. Sa i mirë. Dino! Përshëndetje, Dino. Këtu jena direkt të dhoma ku u zhvillu Meci. Spoti. Spoti. Qëre ideja. Qire njëherë. Ideja u pon, ideja u pon shumë e thjesht, du me thonë. Unë s'kom dasht me dalë, për shamu me bo në i spot të forë diqka. Kom dasht me bo së ma thjesht se edhe konga është kur full diqka. Real talk, u tënë. Jena të full, nuk jem dalë aty as me bo flex, as kur gjo. E që këtu e kena bo spotin. Mëj me thoni këm bukë
Dikun jam 6 orë. 6 orë disa i kinë gjitha. Ja, ja, krejt komplet. Me gjithë të orë me bo spot. E qëto që i kinë gjithë, sa të ka shku? Qka shku? Sa kohë i kjo, që me lepak i kjo? Jo, ja, di që është gafi. Unë e kondasht... E i bon tok njera? Ja, kondasht me gjithë një ka njera, po e po ke pak zidë murin. Po? E re, të na IQ 200 që shë mune, veç e të të nejta, i kom kaf murin e. A, okej. E këto tjera i kom kaf shku, po, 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 veç ka një pjesë. Super. Vesh kështë sa një pa i këmarë. Kooo, sa të pas kanë metë. Po ka. A i ki marë vesh për qëto të ja? Ki venu që këtë hargjitën a? Po, ah, okej. Okay. Thashtë se ki venu vesh për qëto që të hargjitën që ka të shumë. Shkova në kësë, thas kena të vogla, ta të maja kena, ta shami dy. Që ku ka pas me bo veshën mesi qëto, me baba Dimër ka pas me bo, po... U ka ndryshu plani, u ka vesh me këmish. Dino, që e duk shurti këtu? Dili ashtë! Nisë akë nuk e pa kongën me ci. Still fit, 35 and never quit. Make a hit, sa me met historik. Mana i ben hol, sa me majt ke trupin full. Yeah. Foto me shkrej, foto me qit Instagram. Shkoni atje. E keni aty tash këtu të kartë si del a, muzika me ci. Vim pej, të me ci, e të këta shok të mi, kështë me mbo mua betu se me nejt me mu, më lan vet, që? Më lan vet me ledzu gazeta. Që njësa gazeta mi kanë pru? Ka thonë, ade gafi se ki mu knoq të lezu gazeta. Që s'kom tjetër sen pos gazetave. E që shtu pejon ti prit një misafir ta njeri gjall s'ka. Po që ta mi shkua këtu. Pse mërdin ma prishe videon? Pse mërdin ma prishe videon sa kesh tu ju shojt? Qëri jo vëllcina. Tha ku shi kam shif mër këto. Dino, qëre nërgile në ku marru në prej shpi. Jes plini në ku mar. Këto shie ti ku mar. Ty t'ka met. Sonde me na dhe shporetin se pak ftoft këtu në periferi. Jo, jo, me na dhe shporet. Se vinë dhe Pringlesat. Dhe shporeti i komple, edhe smokit. Edhe çokoladat, edhe sokat, këtë përveti i kom. Ti zgudzoj sen me mor. A pe provojsh një për sa sekunda pe hojsh? Ha? Po. Ama shpejt e shpejt. Hajde. Hajde dhe një ti një une, pe provojmë shpejt e shpejt kush pa ma shpejt. Kaldon kur ta sosish? Ja, nuk kaldon. A, bur! Hajde edhe njerë, hajde ato për qefi. Një e mushti, unë e majtë kërështë një vatëm. Jo, jo, aty s'ka është problemi, se u i hajni pak varë i ka vjetë në video të une e kini. Në video të une, unë zonë të vjetë krembanane. Kom hitu jongër për krembanane më shef t'yne. Me që t'i përna kollë është shporetina? E tash që kjo nuk odhe si i vjetë qëtu. Që kjo një vjetë, që aki i përshamë ma prej krytë. Se edhe do vjetë edhe une ku me posisht tu. Edhe do? Na Lubat s'ki vesh t'asho që pot kris. Hajdi ma jene. Baski kada se rreziko kjo. Zot njeri i prizvenit Sultan Gafi. Sultan Gaf Mehmeti. Këtu tu e qillit me Nargile, me Beratin, Endrit Maps TV-n. Dino një. Dino a qik botë sotë. Dhe janë urt është. Që këtë janë i zonë. Qëra shio ka fiqe jam? Mentol edhe Moskov. Do më thonë, e omëll me mint. Kërgabeja. Shumë e fort. E dita, bre. E shumë e fort. E dita që ki prunë në tëmë. Po vëjtë që ka po këmë bidim. Shutaut Berati që zëmja bua. A kiti studios, veç për i natë. Atyve që i thëjnë skosh, skosh shutaut. Shepote, që ka këmë? Si ma të poshtë, në natë. Në natë hina në portaj të lujtë. Po? Të shok. Të shajtë të folim për këmë gëdë mecit. Po? Kjo ma po një shoutout, kjo ma qitë një Instagram. A kjo, a mund t'i qitë. Ku që e kesh pa? Pa t'in që ta? Zu! Sa? Shkoj me një shoutout, pu ma bën. Sa sh, mos ma bo shoutout, s'ka nevoj, fajm dhej. Doj, ma pëshoj. E pash mesajin ti. Da kish bo dhe me, s'ka nevoj për shoutout, ti i ki lype shki nga shoutout. Po. Bo. Ali që t'jem për dryshe kuj a ka fillu YouTube-ës tash. Edhe kuj poston video, po edhe djalli vet që i ka 8 vjet, po e për momentin nuk mërët në Facecam me dojnë. Për momentin alo një nuk mërët më shtimi në susin. Ka për një susin. Alo, vesh një minut. Jo ty, po krejtë son t'i ka blejaj. Se dhe dhe nana ka qaros me pije, nëjse hojët jo veç, edhe që atë hesap një krejt. A bi nargile, nargile, i mësa, i më i... Gafi, ako rren. Na Endrit, merë një asip i, a ke morë. Hajta provojmë për Endritin, ta shojmë A ka me pëlqy nargile në grafit, fryje njerë. Ta shi rudullon sytë si kur slota, si shtoqë.
Ooh. Android Maps TV. Hajde hajde edhe njëherë, hajde. Edhe njëherë edhe kallzo atë ka pëlqyr. Gafi ti që ka bë nargilen. E fort, ha? Nice, nice, bravo. Dino, aki me piti? Yes, yes. Që hajni atje me kifle në dorë. Që hajni, ti e hajnë, se ti ki vjetë krem banane, kini pa në video të une, hajni krem banane. Këtë krem banane t'ja kjo në kër njëri. Subscribe! Linkin në description e kini. Që pej, ej, pej, prezerenit bjen këtu ma po shodau, ti që tu burë. Qenef, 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 qure qenefi. Ik mos më shërsë. Hajt bjeri shumë lëftë, hajt. Që ta shtë të gjitha, shtë të gjitha. Po shumë interesat, që shtë të gjitha. Dhe jazë, dhe në qëllë. Posh kretë, Dino, që shë qëllë që. Hajt qëllë, posh. Që shë qëllë, të kështë të në në një kojësha. Koku. Le, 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 Qashtu. Opa! A e pot! Po, që to ki mara? Mirë më njësi kretve, veç sa u qumë për gjumit edhe i pëm kërë këtu për me ik dejtë lokali Metsit, është dita e 2, në fakt një natë kënë konflet, tash është më njësi, më zvet më njësi ora një. Metsi tha Lusi, tha ku me ta kajtë nonë, tha ku me t'helmu sot. Arsujen se prom të natën qeni Lusi, ka le, dhe Metsi s'ka mujtë me flajtë. Qësa... Qeni Metsi ka le? Qeni. Qeni. Qësa është të ndajtaj për shefa që e bakë Dina. Dino? Si jeni? Jëmë që pa disponimi. Metsi pa disponimu që. Ti Dino e që me disponim? Full disponim, vlasë. Nime? Që e prapë qëtu në kërtë mecit. Vesh sa i murëm shpëshirë disa shorëce, një peshkirë edhe për presë mecit më ardhë, me më ardhë Dinën edhe Beratin. Që meci vesh sa mi gjeti një par shorëce për mu. Në fesë batë s'ki paske me mështi. Jo, mërë të manë kanë metro. Ja, të manë binë, valla. Po shkojna në bajtë pejës, ku aty më tha meci tha ka bazen. Nuk jena të uni hiq mirë se pi promshmit jena lodh pak e sot lodhshm jena qup para mëno i lodhshm po bim me flet i lodhshm po qona. S'po mëj me kuptu këtë sen. Aqë se mirë është, po shkojmë direkt për mbojt 5, aty pas ka bazen të ndzeh që që regova, bile ndoshta këfilëm që aty. Na dështoj një super plan që? I gavit dhe i mecit. Hyrja ndalohët. U shenësht. Arsyja koronavirusit. Karon. Sa tham kena marrë më knasht të ndla, ujnë të zë. U mledhe në qerek. E se ka fshi lensu një që. Dhe. Tash, përshkoj na të burimi. Qa u të burimi me ci? Me pa ujnë. E ja, kështë tona bëra? Me pa ujnë. Ajde të nalë, pas këmë shku me pa ujnë. Që këta hajnë atë tu e këqyr burimin, këse ka delë. U qartë burimi, ku. Ooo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 o
nxet është. Qura more? Krejt ujë nxet, ba, tripi toke. Nëse s'ki bojlerën të shpi... Që kjo barë që është qëtu që pesha kjo krejt krypa. Që nërë i mërë i Me afro me e... Po po, afro u shumë. Po po, vishë. Mërë i e të si të lera. U, vera vot... Era vot zine, po. Që ka dherë të është era të saj burë, nësë të dherë. A ti sa në zetë që kjo? Qëto krejt minerale, me pabu në atë qëtu, ose këta. Me pabu një vend kështu të madhë. Po? Qa me bo me një vend ma? Mu ullë aty të na, me bo vendin për mu ullë njerëzit, aty që shta thënë. Që po tërë që djenera, aty që është mirë për ta pastron likurën. Po mu konë njerëzit se kishin mshel. Po e kanë mshel se e jep ke trek vendit, i jep kjerë. Po... Dhe po... Po... Që ato e kanë mshel. Që ato e kanë mshel. So i donë që ba? E, a qelet për shkjo? Berati po do me qel. Berati po do me qel. Hadë berat ta këshujim apo qelet. Nime po do me qel, ha? Te provojmë. Që na qelësin, apo do qelësin? Jo, jo, se... Që na? Rrëve po të mbetë qilë që mërënda, e? Vetë që bëmë vejës, mësë më ashtin to. Ve që apo bënd të qyri, mësë ka... Brava ti dhvyn. Brava, brava i duhet. E kom një bravë në gëpe. Jo, për.
u qysh një shqele me rumullak shof që herë. Po ishim dosë. E qa me bom rrena na? Po është uj i mirë bur, uj i lasë është. Po është i lasë bas, po s'ki qysh e prejkë. S'ki jo qysh e prejkë mora to se i mshelt. Po shkoj po është, e qërë vesh po e menë, s'ky brotë dhe me lesë, kapi? Po e di. Qa po thot aty? Si legjit Kosovës dhe? Monumenti natyres. Po monumente s'ki këto su ne prej kështu njishmene, pa s'ki, se denojn. Ka me denojn? Ty! Edhe pse je... E qysh ki priti që del kështu pak, ha? Ko menu që pak, ama qysh mëre? Mirë ka menu ki që pak ka pas. Pak del, a din sa, del gjys. E tash? E tash? Tash ku ka rrit bur. Zerë që dimri. Që qen mu me qun Prizren? Ha? Jam Bobi. Bobi, unë se vez Bobi niç. Edhe unë e kom një qenë. E kom shumë të bukur i bardo, krejt. Kush? Po kam tjera. Hej. Se i bukur koke. Koko. Edhe ky koko? Koko, Jambo. Edhe ky koko edhe aj koko e pat. Dy koko. Tu kejt qenë të mëmë në të koko. Koko! Që e koko ja i madhë. Që e gjetëm këtë burim në ofar avli, po vjen e i nëzëj. Po era që vikë nëllët atje. Qëka është në të gjitha? Po më nëzëj të është. Ti vërë të dëmë. Mas pa i barë. Qëtë shpje? Qëtë atim qo? Aja, aja. Se kanë bukë që kur ketë një bazen. Po të më tonu në qëre. Qëtu bazen me boa? Se jo të gjitë i po është të bakë. Qa që nëzëta? Po më në. Ej, vala! Shtemi, jo mër qëfar ti. A që shko dert mëre. U me di qëfar uif. Gjumë pe që atjec, nuk e prej kërkush. Oh, oh, ej, kuku, së ne majsh dorën mrena ti. Pa i gore kom. A pe shtin kryt meci? Shtin e kryt meci, ndo shtë atë dorin flok. Dhe këti nuk i vjen ujt e era. Ja, ujt s'pivika era. Jo, po i... Qe, ajre, ajre. Ujt e era s'pivika. Dino, shtin e kryt ta këfil ndoshta. U fare ere e. Eu Berat Thoqi. A të njëson dzet? A të mufsh mishti kom të me njerë. Djegën. Kuku. Ja, s'ki shansa, shumë i nzeta. E pse u po qështu i sarit kjo? Pi ujt, a? Pi ujt. Qëre, deri atje po shkoni. Po. Qërë njeri atje të me. Ja, dhe që nuk mund është me duru dorën me lorën pak? Jo, jo, s'po mu është shumë i nëzet. Oh, oh. Që tu duhet mi marë ata që i bojnë telefonat review, edhe mi shtin që tu nëzet edhe me këshur apo në bjetojnë telefonat. O, farë më dzeti, e, po djegin kom ta. Vatski ata theja. Shumë dzeti. Ani që t'kom që e kom t'zun t'kesh. Që e që t'u kanë bo kom, si që bo pa t'u kanë skuq. Si që bo pa, që jatë dinës. Ama t'ashe që t'kom? U kna që e. Bosa si sa knosh, lakësosh. Këta është në kejtë, shumë është të mjëve. Me që se ki nëzët, më po unë e shme gjishtë. A dhe unë e gjishtë asë në pishti, ej. Te normal, bide ka ftoft sot. Sot ftoft u, ja. A sot ka ftoft. Unë e këtu asë një pjesë të komo së në pishti. Qërë njeri, Tarzan, ej. Që kjo ujtë qëtu, i ka diku 40 gradë do shti nëzët. 40 gradë është. Ka shansa mi majt komi. Jo, jo, së unës unë pi majt, së shanta s'ka. Që? Iq, pa, kush varë problemin? Të vë klan ti direk i me shku mas një ove, më stanin. Jo, shë bolla i falë. Qëre? Iq, shumë i nëzë. Jo, së unë e nga më majt komi. Ej, si ira tash, po rrajt e zjabë. Por, normal se nëzë. 40 grad, ej. Dino, apo inë edhe ti? Ja. Mirë sërët në video në gafit, du mi mësu une juve qësh mi bo ju si kur une pa i bo 30 diçka vjetë, 30-35 qësh mundeni me bo edhe ju banesat këtu në Kosovë. Që to banesa pasha k***a dhe një qile, s'puri bëri asun asju. Ta se që aki me fol. Gafi on vetë se të e vëz grillin, Dina po ma ma në shtekin aty, qëre Dina që po na ma në shtekin.
Unë e për vezi me thënë, edhe me farë se të flokve për ndryshe, kështu vezet kjo. E momentin që vezet dhe me thënë komplet kjo, me që vjen këtu me në silë qiftet, onën e majtë, edhe onën e tjatë. Së gjokë, qiftet, që bapa. Qiftet, që bapa, pleskavica. Që baptore, këna qenë që baptore. Që baptore, ose për ndryshe, në Gjakovi thënë edhe ashtë qihone. Që bapë qihone. Që bapë qihone. Bapi bolo kjo, hej. Që bapë kry. Nuk u krya alo. U krya? Që djem këtu, ku e ndrejsh grillin, profi, gafi. Për këtë ju që do një gafi marrë një upjek qyftet, mu bo përshemull kur bo një synet ju, unë e vi ju upjek i juve qyftet. Edhe pse nuk u nëjtë punë e madhe, kjo veshmi ashtë këtë vjamin për mi. E këtë ju, shka i kini dikinjën dhe kini qef me shpërty përdhica, lajmëroni të ndriti, vjene dhe ju shpërten përdhica. E për ata që dojnë një ufrysh përdhicat, përdhicat me si ufrysh. Bono, bono do t'ni. E, mec be. Se kena dit që koga që ka shprof ki për këto mishle. Me mu zanota, du me thonë ma shumë zanota. Ama këqyre që shenë arenisi në zonë sej, qyre, pjanuis pjen dritit. Tu janis pi gafit, DJ Arit. Ej, mas një vete gjysa e kum taku DJ Arin, ha. Edhe Elmedino. Po thot meci që jo n'gati këto. Ate backi veç gjuna. Gjuna një dy copa qëtu posht. Qësht po shkon procedura e që balave? Që ta shto shku mirë, po s'moj me i me detaje se s'bën me vjetë zanat. Zanat i vjetë dhe to meci nuk mirë. U meci shkoj me na ble, halo, diqka me pi. E ndriti qëtu ka ra knockout. Kallëzoje investimin që ka bo miliarderi që i ka jep 10 euro. Investim e vend. Ai është? Dino Kariman. Dino Kariman. Por si dhe sa na dha 10 euro, tha shkoni backi, tha blena një halo që si... Olin, olin. Që si lëng të votonit. Në sy këtë në ashti 10 që më të nështë. Tu është ty ku shka me paguve që kur i nëzeri 10 që në... Tha na backi, tha na meri, meri se... Kena nevoj me pi alo. Prezento. A këto a, që se njojnë, pro fash pulle ka ongër. Kuku. Kjo dhe dinde. Kjo ka pun me qëtyme. Qështu që e mbon të? A qëve bojdo? Bo qëtu e mbon? Qa përë, po e se mbrojtje. Qa mbrojtje? Jo me lesje, që në do të nge? Ishe frik. O, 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 Ora sto me atravet. Suaj. 3 2 3 2. Jo. Aqui su. Jo. 2 3. Çyshe bone çe sen baski. Hajde. Unë e magjistart nuk jam. Unë e thash edhe ma herët, zi e ki po në vlog, ndash me që babat mera me qka dusha. Qare. Ku o mërë cik... Ku ku e... Qe, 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 cigore, qe. Qe. A u shre, qite qa cigore që dje? Qite që cigore? Qere, qere, qere. Qere, ta e gjujmë shu. E gjujte na. Sko më. Qere cigore këtu është? Qere, qere këtu? A u shre. Sështë? Aj tash, që tash ku e ka ngoj? Që tu vetë sa e zbulum një sen që nuk... Jo, së është zbulu, se unë e pëtëm. E ka dit. Edhe ju aty e shkajni. A, po së mund është ikmi aty të rani në shajni. I kani. Shë të syt. A dhe provojnë dritë. Ja, se tu i më shetë. A, mi më shetë syt. A dhe jo mi më shetë syt, mu. A dhe ndrytë. Jo, shtë të pak, mi më shetë syt. Kur flesh, a flesh në gjumë. Një. Sruhë, atë që përati, që përati. Atë që përati. Sruhë, 5-5 sekunda. Një zekë, unë e këmë thonë. Një, dy, tre, shëllë sytë po shëllë. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Që përqeqë? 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 Aaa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 a
Qure Dina të nate ka me ndenë qështu. Ej, hajt Dino. Niko, Dino, 15 sekunda. Qure, unë të tregoj edhe diçka që është shumë mirë. Sekreti. Qure, sekreti është që gafin, pe demonstrojmë gafin ashtë. Qure gafin. Niko. Po. A mu me më niku. Po, qure. Drito dorën, ik berat. Hajde. Qashtu që shë ki dorën. Sa kohë. Ik, ti, ku dorën, sa e dina të. E, a të një dorën, ska. Niko. Drito dorën, diga, edhe ngrejnë janë sa të mundesh, ngrejnë sa të mundesh, ma shumë ti sa të mundesh. A mundesh mo? Ja. Së mundesh mo, ja. Kthej dorën, kthej ullë dorën, msheni sytë edhe me ndaj një të njërë që për tonë. Msheni sytë, ngrej dorën, jo, ngrej dorën, ma shumë. Qysh me ngrej ollë? Po me nëse e të ngrej basë. Qo dorën e, a e ki qu? Po. Ngrej dorën basë. Ma shumë, po, ngrejnë ma shpinde, krej, po, ma shpinde, krej, po, mësheni sytë, meno, po, meno që e tojnë ngrej, meno që e tojnë mshej, po, meno që e tojnë shtyj, shtyje ma shumë, po, shtyje ma shumë, a e shtyve të e fundë, shkonë burë mo, e s'po shqeni sytë, provo edhe njëre, shtyje të e fundë, shtyje të e fundë, që e sa ma shumë tash, që e sa ma shumë, po njëri të patë, jo, se patë, jo, po, dejte drita, fundësh me po, që a do me provu, aj gore, ajde, që e ka lyp tjerë tjerë, ajde, ajde mu, që e me ty, jo, një me dejte ajo, jo, që vrejtë, a më mdikon, a bënë su drejt, bënë, puna që më drejt me ty, a më mdikon mu, mdikon që përta, ndrito dorën atje, që dorën atë krej, që, kështu, shkotët, ullë poshtë, që atë Qëra shka i ka papuqet, ej. Njerë zërën për fundim të vlogit, faimlirë shumë që i keni qyë këtë vlogin. Shveshirë një jom të unisë, ashtë për prezent, me kartë, me mecin, përmori me vitja, jo? Ja. Voni shumë like-a për këtë video. Edhe di që kishë pas qef dikush me mpa, me mardi me veri, po. Voni shumë like-a për video, dhe grafi e fanisët me njerë, faimlirë shumë për gjithë shka. Subscribe Ndrit Maps TV. Se u ka pëlqyer ky vlog, subscribe Ndrit Maps TV sa po na xiron. O, ajde, ju përshëndet. 04 ti. Po, po. 04 ti. 04 krej. 04 nal, 04 post. E gjitha. Një ditë në dy ditë në peja, sa ti. Dy ditë në peja. Hala.